ekipi i radio-televizionit 21, kolegu Besart Galica dhe kameramani Sadik Bylykbashi, me ftesë të shoqërisë Snow Njeri, vizituan Brezovicën. Shoqëria Snow Njeri përbëhet nga një grup të rinj kosovar, dashamir të skijimit, qëllimi të cilëve është shoqërimi ndërt spektakulare, mbi të gjitha afirmimi i aftësive të rinjeve në këtë sport. Snow Njeri është shoqëri jo partijake, jo qeveritare e jo profitabile e skidashëve. Qëllimi kryesor i saj është që sportet dimërore të zhvillohen edhe tek ne, kësaj radhe në shtigjet e Brezovicës. Kolegët e mi filmuan akrobacionet e të rinjeve mbase mjaft të rrezikshme. Mjegulla që mbretëroi atë ditë nuk e pengoi realizimin e kësaj ngjarje sportive, veç se e bëri më atraktive atë. Unë konsideroj se këta të rinj duhet të përkrahen në çdo aspekt, me që shihet qartë se kjo iniciativë në të ardhmen do të jetë progresive për shtetin tonë. Ta ndjekim bashkë atmosferën nga Brezovica. Shoqëria Snow Njeri. Mister Radio Televizionit 21 për veshjen tonë për në Brezovicë është përkujdesur pra Minimax Shopping Center, i cili gjendet në lagjen Arbëria në Prishtinë. Për veshjen time është pra për teshat i fotot të cilat i shini, si dhe të kameramanit Sadiku, e në të njësim i tani për në Brezovicë. Televizionit 21, jemi pra në teleferik së bashku me organizatorin e kësaj vizite në Brezovicë, Beni Islamin. Beni, qa do të ketë për shikues të Radio Televizionit 21 pra nga Snow Njeri sot? Po, i kemi planifiku të kemi një dit interesante, ti marim diso nga antarë tonë dhe të bëjmë diso pirueta ose diso lëshime interesante. Po, kjo mjegull pak e ka prish këtë planifikimin tonë, është mjegull në pjesën e poshtë me të shtigje, këtë pjesën e e përme është pak ma mirë. Shohim se a mund t'i arrim qëllimin. Ndryshe, miqtë dashur, xhirimet poshtë pra të nuk mundem t'i bëjmë për shkak të arsyeve të mjegullës së shumtë. Ndërsa tash, siç e tha pra dhe Beni, ne do të shohim disa akrobacione të cilat do t'i bëjnë njerëz të Snow Njerit, të cilët sigurisht mund të themi që janë të profesionalizuar. Janë rrugës për të bërë profesionist. Pra, ata e kalojnë shvicën e kohës në male edhe ushtrojnë çdo ditë që të arrinë në nivelin e profesionalizmit sikur se skijatorët jashtë. Po dyshe Ben, në fillim na u ndal rryma, shpresojmë që po nuk filloj mirë diçka dita sotit, shojmë apo na shkon mirë në ditën që po na pret. Stress.
organizatorin Snow Njerit, kontaktuam me disa Gjerman të cilët si pas Benit, kanë organizuar që rreth 160 snowboardist apo skiator të cilët bëjnë akrobacionet të ndryshme, do të vinë së shpeti në Brezovic. Së pari do të fillojmë me Benin, Bena arsyeja e ardhjes të së këtyre Gjermanve. Ok, këta kanë kontaktu me mu në përmjet e-mailit dhe kanë pyt mundësin se si të vinë në Brezovic, se ju ka dok një destinacion interesant, pra nuk është asi destinacioni që shënësu këta të Evropës perindimore me shku. Edhe ne me e-maila pra rreth një muaj kemi kontaktu dhe kemi pa mundësin se mund të vinë dikurat 160 skiator dhe snowboardist nga një organizat që është sponsoruar nga MTV-a pra në Gjermani, por janë disa firma tjera që janë të inkorporuar këtu, është Germania pra Airlines dhe një firm tjetër, ata po kanë dëshirë që rinis Gjermanisë të japin një mundësi që të shohin se ekziston edhe një pjesë ose një qendër skijimit ndryshe për këtyre tjerave që mësu me pa. The first question is, do you like Brezovica? Yeah, I like it a lot. We just arrived, but it's really great. We love it. Yeah. Yeah. Yeah, and nice atmosphere, nice people. Yeah, we do love it. Yeah. So, what do you want to say about this? People comes to Brezovica. Can you say more about this? This 160. 140 people will come for skiing, snowboarding, partying, and to see this area because it's not so well known in Germany. They are making party. They want to listen to music and just snowboarding and skiing and have fun. So what we're going to do is together with Germania and MTV, we're going to bring party people here, so the MTV viewers from Germany, and we guess that there will be around 20. And yeah, they like partying, and of course they like skiing, and it's just a short trip, so we'll do 3 days of fun and skiing. That is the purpose. How much days is gonna be here, there with people? So I guess 4 days and 3 nights. Yeah. Which is the day that starts? It's on 26th of March, and it ends on 29th of March. Thank you very much. You're welcome. You're welcome. Just crazy. Miq të radio televizionit 21, prava me siç po e shihni është edhe vendi ku do të kërcejnë pra antarët e Snow Njerit. Vend, çka do të kemi më shumë? Po kështu, do të kemi disa kërcime akrobatike në këtë kërcimore që nuk është bash çfarë i plotson kushtet për neve, po e kemi marru para disa dite vetëm sa për ta shfrytzu kur përfundon puna e teleferikut. Nuk janë gjithë antarët e Snow Njerit, janë vetëm disa, por do të na bashkangjiten në disa njerëz tjerë ose skiator tjerë të cilët kryesisht kanë skiume. Po, që kanë skiume neve dhe janë i thartë të kësaj disipline pra freestyle skiimit. Yeah.
Mirita, ju përshëndet të gjithëve. Këto kena përgatit për Radio 21 në Snow Njerën të gjithë neve, kena përgatit një parti mrena, që ta shmujna, vazhdojna mrena, qirëm qysh po atmosfera. Ne do të hymë në Woodland dhe do të shikojmë se çfarë atmosfere është pas akrobacioneve të ku sigurisht akrobatët do t'i quaja janë lodhur shumë dhe kanë kohën të slodhen. To you, oh like a like a, that's right, oh like a track, oh like a, I do it like a track with me, oh like a, I do it like a track, one more time, oh like a, I do it like a track, once again, oh like a, I do it like a track, just you. Nga Brezovica e ftoft, po kthehemi në randevun e ngrohtë.